Deputeti Partisë Demokratike të Kosovës, Hajdar Beqa, ka krahasuar kryeministrin e vendit Albin Kurti me kryetarin e Koresë së Veriut, Kim Jong. Megjithatë, Beqa thotë se duke nisur nga fakti që tani jetojmë në demokraci, ambicjet e Kurtit janë të vona. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka ambicje të jetë si Kim Jong, por ndoshta është i vonuar për një shekull sepse jam shumë optimist që ka ambicje duke parë sjelljet e Kurtit. Prandaj është i vonuar sepse koha e komunizmit, koha regjimeve ka kaluar, ne po jetojmë në demokraci. Qytetarët janë rregullatori më i mirë, megjithatë qytetarët tani më kanë kuptuar nga zgjedhjet lokale që Kurti nuk ka diçka më shumë se teori, sepse nuk ka ndryshuar asgjë në gjendjen e Kosovës, deklaroi Beqa. Prandaj Beqa vlersoi që Kosova duhet të lobojë të afërsojë diplomacinë, të arrisë kontrollin e shtetit në një të njëjtën kohë ta sfidojë inflacionin.